Rastet e aksidenteve ku trenat përplasen me automjetet që tentojnë të kalojnë linjat hekur udhore nuk kanë qenë të pakta. Vetëm pak ditë më parë në afërsi të Golemit, treni mori përpara një automjet, brenda së cilës gjendej një familje e tërë me 6 anëtar. Por këto aksidente hekur udhore kanë një gjë të përbashkët. Ato ndodhin në vende ku kalimi i linjës hekur udhore është i paautorizuar. Kjo do të thotë se një kalesë e tillë mbi linjën hekur udhore është e palishme dhe rrjedhimisht edhe e pasigurt dhe e pambrojtur me masat dhe sinjalistikën e nevojshme. Ky është një fenomen shumë i përhapur, kryesisht në vendet ku linjat hekur udhore kalojnë në zona të banuara, siç është Shkozeti, plazhi dhe shkëmbi i Kavajës në Durrës. Ky është problemi i trajtuar shpesh në kronikat tona të lajmeve, por zgjidhja duket se është shumë e vështirë. Pran hekurudhave shqiptare problemin e njohin dhe në disa raste ka patur edhe përpjekje në bashkëpunim me pushtetin vendor për prishjen e kalesave të palishme, por ato shfaqen përsëri. Fatmirësisht, këto raste kanë rezultuar pa humbje jetë njerëzish dhe hekurudha në këto raste përfiton që t'i bëj thirrje të gjithë opinionit, të gjithë njerëzit, sidomos drejtuesve të mjeteve, që të zbatojnë rregullat e qarkullimit në rastin kur ato kalojnë në linjën hekur udhore. Rasti më i fundit i Golemit, siç e thash, që ndodhi pa humbje jetë njerëzve, është rasti më flagrant i mos respektimit të rregullave të qarkullimit që duhet të ndjekin drejtuesit e mjeteve në rastin e kalimit mbi linjën hekur udhore. Hekurudha shqiptare këtë problem e kanë ngritur me kohë, sidomos në rastet e kalimeve të paautorizuara, që ne quajmë kalime të palishme. Masa jonë që merret në të tjera rase është duke rifreskuar dhe njerë sinjalet që vendosin në të tjera rase në kalimit të nivel, si që është rasi i kryqeve, i lokomotivës, shenjës lokomotivës e të tjera. Gjithashtu, në perspektiv, ne duke vlerësuar situatën që ndodhet linja e kurdhore sot, sidomos në zonat banuara, kemi marë masë që në projektin, sidomos të pjesa Durrës-Tiranë, linja e kurdhore të rrethohet në dy anët në zonat e banuara dhe kalesat e kurdhore të pajisen me një sistem sigurie gjatë kalimit të trenave. Përgjatë gjithë rrjetit hekur udhor të vendit janë plot 260 kalime të palishme. Pjesa më e madhe e tyre gjenden në segmentin Durrës-Tiranë, ku si zgjidhje shihet vetëm rrethimi i linjës hekur udhore si pjesë e projektit të përgjithshëm për rehabilitimin e këtij segmenti.